U aludua se Lediana Prenga u largua nga Shqipëria dhe nuk do të rikthehej më në Shqipëri pasi për muaj me radh ajo postonte foto dhe video të ndryshme nga jashtë vendit, ndërkohë që ditën e dieshme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo ka postuar një story në profilin e saj në Instagram dhe nga ku shohim, ajo ka bërë tag qytetin e Lezhës. Dhe duke tashmë që Lediana Prenga është rikthyer natë dhe aq më tepër, është kthyer pran familjes së saj dhe pse jo, shpresojmë shumë që të gjitha shohim në një projekt sa më shpejt pasi të gjithë fansave të saj i mungon prezenca e ish konkurentës e emisionit të dashurisë, e cila është mjaft e pëlqyer. Në rrjetet e saj sociale numëron mira ndjekës të shumë të cilët e komplimentojnë çdo ditë, madje dhe bëhen merak nëse ajo nuk publikon një ditë në profilin e saj.